Lezhë është një ndërrethet ku pjesa më e madhe e popullsisë përkasin besimit katolik, pasi banorët e kësaj zone vinë kryesisht nga Mirdita. Për këtë arsye, lideri demokrat Lulzim Basha ishte në këtë qytet në kuadër të një aktiviteti me rastin e 12 vjetorit të lumturimit të humanistes shqiptare Nën Tereza. Duke u ndalur tek situata aktuale në vend, Basha pohoi se duhet të marrim shembullin e Nën Terezës për të dhënë më të mirën për vendin tonë. Reflektimi i parë shkon tek forca, forca e shpirtit. Këtu pak metra më larg është vendi historik i një prej burrave më të fortë të Evropës asaj kohe, heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Forca e cilit, kuraja e cilit, mençuria e cilit i dha forcë një kombi të tërë, një Europë të tërë, një civilizim të tërë. Por forca e Nën Terezës është një forcë ndryshe. Forca e një gruaje shtatë vogël, por gjigande në vepër, me përmasat pa imagjinueshme të forcës saj shpirtërore, e cila rezistoi përballë tallazeve të jetës saj personale dhe në fakt kërkoi dhe ishte gjithmonë e pranishme në tallazet shpirtërore të më të vuajturve. Në aktivitetin organizuar me këtë rast janë shfaqur imazhet e jetës së humanistes shqiptare Nën Tereza, si dhe janë interpretuar këngë dhe poezi kushtuar kësaj figure të madhe të kombit shqiptar.